Nuk e di ti ke lindur ku? Gjermani. Në një farë mënyrë ti je gjerman. Për ata jam shqiptar, për në Kosovë në Shqipëni jam gjerman, kështu të dyjat. Gjuha e parë e edukimit gjermanisht? Edukimit gjermanisht, kështu me shkollë me krejt gjermanishtën. Ti gjermanishtën e një mirë? Po. Rrezik mund të më përkthesh më në libër në gjermanisht? Qa dush përkthej, me shumë qef. Ua, moj mami, se dola vërtet nga tema. Veç mu që mungojnë të fjallë Shqip, më duhet mu vetë me përkthy. Po, ato punojnë bashkë pëstaj për Shqipen. Po. Dhe fakti që kam jetuar në Shqipëri, ka qenë një pozicionim gjithmonë i vonuar. Po ndaj kujt, ndaj diçkaj që presupozoj si qëndra e shpejtësisë, e lëvizjes. Koncepti latencit faktikisht u zbulua në fizikë dhe u përdor aty. Dhe ajo që është interesante, aty nuk shifet si në shoqëri, vonesa. Për shembull, ne lem një takim, unë vivon. Do të marrë një tren, vivon, a i hikën. Këto janë të gjitha koncepte sociale të kohës dhe të vonesës. Kurse në hapësirë, për shembull, ditë nata do 24 orë, viti do 360 ditë. Stinot duan si cila 3-4 muaj, etj. Dhe kjo vonesë në hapësirë është element ndërtimi. Një sy njerëzor mund ta kuptoj botën në dy mënyra. Që nëse unë nuk jam aty ku mendohet që është qendra sociale, kjo tregon që unë kam një rol tjetër në unitetin e formës, që nuk duket aq suksesiv, po që është kondicional për formën që ajo të jetë. Pra, ata që janë në qendër, gati nuk emetojnë informacion. Ose jo, nuk emetojnë, ato emetojnë, po emetojnë vetëm veten. Kurse këta që janë pas, tentojnë të kapin informacionin e emetuar, duke, në një farë mënyrë, duke u disintegru nga informacioni që ato kanë, dhe në këtë mënyrë krijohet lëvizje. Kupton sa interesant që është? Dhe po mos ishte kjo, nuk do kishte lëvizje në shoqëri, në konceptin shoqëror të kohës. Tani, shoqëritë nuk janë zhvilluar në mënyrë simetrike dhe për të ruajtur qendrën, disa shoqëri kanë bërë dhe pushtime, eksplorime, shfrytëzime, të cilat ju kanë dhënë mundësi atyre që të ngelen qendër, dhe në njëjtën kohë duke ngel qendër, janë dhe atraksion, tërheqje, për ata që kanë një rol tjetër në hapësirën e formës. Me këtë tërheqje duke u bërë objekt drite, ata në të njëjtën kohë janë sulmuar dhe absorbuar dhe ndodh ajo që quhet dispersing, shpërbërje. Për shembull, unë kam një kontradikt me disa miq se ato thonë që Evropa po zhduket. Evropa nuk po zhduket, Evropa po shpërbëhet, po hahet, po përthithet, sepse të gjithë tentojnë Evropën. Emigrant, student, shkencëtar, ja tani erdhën dhe ata të Amerikës, se si ishin të kënaqur. Përthith. Dhe ajo ka qenë një nga furnizuesit jo vetëm të formave konceptuale, po dhe formave ontologjike, si organizohet shoqëria. Dhe në qoftë se do kemi dy qiell, qiellin hapësinor dhe qiellin social, qielli social është zhvilluar shumë prej Krishtit e deri tani në Evropë. Ndërsa, sigurisht, çdo traditë tjetër ka mbajtur një qiell relativisht të vetin, por ky qiell social evropian, për të mbajtur veten, ka arrit deri në ekstreme të tilla përveç pushtimit, që të krijojë forma siç është konstruktimi radikal. Siç ishte komunizmi ne, Bashkimin Sovjetik, i ka ndërkall këto. Duket sikur këto diktatura vijnë nga despot që i kanë brenda këtë shoqëri. Po nëse ne do të pranojmë këtë fakt, ne do fillojmë një diskriminim dhe një racizëm i cili nuk është në lëkurë dhe në ngjyrë, po është në politikë. Racizmi politik. Në këtë momente, duke humbur edhe vetë qendrën, Franca
para disa vitesh, krijon një ligj shumë të çuditshëm, që ai që ka ndërhyrë në vonesat e popujve, latencin, në elementin që konstrukton, dhe që ka bërë luftra me ta dhe vazhdon bën për një ndryshim radikal, ka bërë krime. Dhe duhet të kërkoj falje për këto krime. Dhe Franca është e para që ka kërku falje, ka fillu të kërkoj falje kolonive të veta. Arsyeja është e dyfisht, sepse nuk është se është më humanitare se tjerat. Po duke humbur qendrën, ajo krijon një model kërkimi i faljeje, që të tjerë që e kanë qendrën, nuk duhet ta bëjnë këtë veprim për t'i humbur akoma më shumë qendrën asaj. E kuptove lojën? Po. Interesant. E kuptove lojën? Tani, problemi shtrohet që koha që kemi krijuar, duke u futur në kohën kolektive, për të mbajt kohën tonë, futemi në kohën kolektive të tjetrit, sepse nuk jam mjafton koha kolektive e jonë, pra. Po, e quajmë që ai është vonë dhe do të ashtu, çon në atë absurditet që përveç se ndodhin këto që ndodhin, pjesa që atraktohet vjen drejt pjesës centrale. Pjesa centrale, për të ruajtur veten, nuk lind as fëmijë, sepse do që ta shpenzoj gjithë kohën e jetës saj, jo në nivel ekzistence, po në nivel intelekti, dhe është e transferuar e gjitha në tru, të cilën gjë unë e kam quajtur diktatura e trurit. Dhe nuk e kupton që në këtë formë zhduk vetveten. Diktatura e trurit. Po, dhe zhduk vetveten. Po, truri mbi shqisat. Dhe virtualiteti është një humbje e shqisave. Po, dhe imagjino tash si bëhet shkatrimi i gjithë këtyre ruajtjeve të diferencave, vinë emigrant, kurt, vinë tjerë, arabe tjerë, nuk e di, vinë gjithë në Evropë. Po ato vinë me një latenci tjetër, nuk është latenci evropian. Dhe duke parë që ajo është e dobët, duan të themelojnë latencin e vetë. Po të shkosh në Bruxelles, e ke krejt ato dyqanet kryesore, i kanë marrë xhamit dhe i kanë mbush me librat e tyre. Nuk e qenë? Nuk e morë me... Unë haloja në diktaturën e trunit, se ajo më ka jap inspirim. Ajo vetëm që ajo fjallë diktatura e trunit mu më ka kapë, që ajo lyp studime për veti. Diktatura e trunit mbi shqisat. Unë që në 92-shin, 3-shin, kam shkruajt një poezi, që është poezia e parë e librit tim, që ndoshta është libri më i mirë për sa i përket breakdownit, që do bën një breakdown, Shqis e ka titullin. Shqis o viktima ime e parë. Qa shqis? Shqisa janë senset. Okej. Si thoni shqisave ju? Nuk e di, ndjen... Hunda, veshët, lëkura, ndjeshmëri, sensis. Sensis, po, anglisht sensis, po. Sensis of my first victim. Shqis o viktima ime e parë. Prap u hape, prap po thith, e pastruar rikthehesh në jetë. Truri si një djallë të përdor, i yshtur për krim të pakapshëm nga ligji. Shqis o viktima ime e shenjtë, kështu dhe sonte, o Zot, sa e bukur je, kur e kthjellët je. Tërheq, thith, po s'përmbushesh. As gjë sonte s'të përket, as për të dhënë kur s'të pret. Dhe truri, ky djallë magjik, tani po qanë. Dhe sa gjuna që është kur qanë një djallë. Kjo ka qenë poezia e parë, që është gjithë drama e modernitetit, e raportit midis sensit shqisor, pra organik, dhe trurit i cili ka një extension virtual të frikshëm për të krijuar një diktaturë dhe për të humbur atë delay që vjen, atë vonesë që vjen nga vetë organizmi.